Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës, unë Klan Kosova, unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minute në vazhdim. Këtu është një zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Rreth 100 serb janë mbledhur tek muri në pjesën veriore të Mitrovicës, apo dyshoj se dikush po do të ndërmarrë një iniciativë për të çembur atë sot transmetojmë drejt për drejt nga pjesa veriore. Është realizuar sot tira e parë telefonike me kodin e ri, plus 383, atë e kreu drejtori menaxhuesi Telekomit Agron Mustafa, në cilë tha se kjo është një lajm i madh për Kosovën. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama po qëndron sot në Kosovë dhe krahas takime me drejtues institucione e partisë. Ai bashkë me presidentin Hashim Thaçi do të jenë mysafir sonte në zonën e debatit në Klan Kosova. Edicionin e sotëm të Infomagazinës e nisim me lajmin që vjen nga pjesa veriore e Mitrovicës. Dhe ky lajm thotë se rreth 100 e qytetarë serb të pjesës veriore janë tubuar në afërsi të murit gjatë gjithë ditës sot. Në fakt, dyshimet fillestare të tyre kanë qenë se dikush do të tentojë të ndërmarrë në një iniciativë mbase edhe për të shembur murin në pjesën veriore të Mitrovicës, ata po ende po qarkullojnë tek muri në këtë zonë, pra në afërsi të urës së Ibrit, dhe atje është gazetari Besnik Tahiri, i cili do na sjell detaje më të hollësishme nëpërmjet një lidhje të drejtpërdrejt që do e bëjmë në këto momente. Besnik, përshëndetje, çfarë po ndodh në pjesën veriore të Mitrovicës, çfarë po ndodh tek lokacioni në afërsi të murit? Përshëndetje, ne jemi drejt për drejt këtu për mbi urën e lumit Ibër në Mitrovicë. Në fakt, arsia pse kemi ardhur këtu dhe kjo lidhje jonë drejt për drejt këtu nga Mitrovica është për shkak se dikurreth 100 serb që nga pasdita e sotme janë duke, në fakt janë duke qëndruar dhe duke bërë roje në rrugën këtu më njëherë prapa murit të ndërtuar, do thotë në veri të Mitrovicës. Së më saktësisht ata po qëndrojnë në një rrugë që quhet dikur për Mitrovica, si ata që e njohin, do thotë është rruga e Krashit, ndërsa tash me sistemin e ri kjo ajo pjesë quhet, do thotë, sheshi i vëllezërve Milić. Gjithçka ka ndodhur për shkak se serbët kanë marrë një alarm që sipas gjasave mund të dalë edhe i rrejshëm ndaj tyre, duke thënë se ka mundësi që sonte të rënohet muri këtu në veri të Mitrovicës i ndërtuar muaj më parë nga strukturat e Serbisë, dhe për këtë arsye ata po bëjnë, do thotë, po e zëvendësoj njëri tjetrin për t'i bërë roje dhe të shojnë se çka po ndodhë në fakt, ose mos vërtet po ndodhë ajo për të rënuar murin nga autoritetet e Prishtinës. Arsye tjetër pse serbet janë mbledhur dhe po ashtu ata po presin edhe një lajm nga qyteti i Rashkës në Serbi, për shkak se aty tashmë veç ka filluar takimi i kryeministrit të Serbis Aleksandar Vučić me përfaqësuesit e serbëve në institucionet e Kosovës, përkasisht kryetarëve të komunave me shumicë serbe, dhe kjo është arsyeja, një nga arsyet pse serbët po qëndrojnë këtu, do thotë kështu të mbledhur dhe krejt në qetësi, është duke pritur, do thotë, edhe një lajm që mund të vijë nga Rashka, se çfarë vendimesh do të mund të dalin nga takimi i Vučićit, po ashtu edhe ministrit të mbrojtjes së Serbisë Zoran Đorđević dhe përfaqësuesve të serbëve të Kosovës, do thotë institucioneve kosovare, të cilët tashmë shumica prej tyre kanë shkuar në Rashk. Kushtrim? Po shohim drejt për drejt situatën në pjesën veriore të Mitrovicës. Besnik, lutem na thuaj nëse ka prezencë shtuar të institucioneve të sigurisë edhe për një gjë të tillë, sidomos mediat serbe sot kanë bërë një kanë raportuar shumë sidomos për një prezencë shtuar tek pjesa veriore e Mitrovicës. Cila është e vërteta, çfarë po sheh aty, për arsye se është pak nata ka rënë Mitrovicës dhe është pak e vështirë të dallohet nga ky pozicion. Është pak e vështirë për shkak se është shumë natë dhe ndriçimi publik për shembull në urën kryesore këtu në Mitrovicë mungon për shkak se nuk është përruar ai projekti i famshëm i Bashkimit Evropian për, do thotë, për rikonstruimin total të urës kryesore mbi lumin Ibër, andaj
publiku do të thotë nuk sheh shumë, mirë po më duhet të them se serbët janë të ndikuar në fakt për gjithë ajo propagande e egër e cila ka qenë sot gjatë gjithë ditës, sidomos në portalet e Serbisë, të cilat kanë një shikueshmëri ose një do të thotë lezueshmëri të madhe, sidomos të serbët këtu në veri të Kosovës. Mirë po prezenca e policisë pak a shumë është e njëjta me ajo që mund të shohim në përditshmëri këtu në Mitrovicë, për shkak se pak a shumë gjithnjë masat e sigurisë në Mitrovicë janë pak më të shtuara se sa në qytete tjera, për shembull në Kosovë të marrim PE-n, për shembull. Edhe sonte ka një, do thotë ka patrullime të rregullta, kam arritur të shoh disa makina të Euleksit të cilat bojnë atë patrullimin e rregullt, dhe po ashtu të KFOR-it, derisa atje djathtas meje ndodhet një dy patrulla të karabinierëve italian, dhe natyrisht ka njerëz të cilët do thotë kryesisht jugu është i qetë, po ashtu edhe veriu, mirë po serbët po qëndrojnë aty duke pritur lajmin nga Rashka, dhe po ashtu duke besuar në atë propagandën serbe se mund të ketë rënim të murit brenda natës, sipas tyre me forca policore, me njësitë elitare të Kosovës, dhe kjo ka qenë do thotë arsye pse këta janë mbledhur, dhe ne kemi marrë vesh se do të qëndrojnë gjatë gjithë kohës, mbas se sonte 24 orë dhe më pas dhe gjithë kjo procedurë të themi ashtu që po shkon me serbët me qëndrimin këtu te pjesa veriore e Mitrovicës, është për shkak se ata po e ndrojnë njëri tjetrin, do thotë të themi ashtu po qëndrojnë me turne këtu në do thotë po i bëjnë roje tashmë murit. Disa kanë qenë përpara, kryesisht janë njerëz të cilët janë të strukturave që punojnë dhe paguhen nga Serbia, qofshin ato struktura të mjekësisë, qofshin ato struktura tjera të komunale, shërbime tjera që i ofron, do thotë kryesisht komuna paralele, do thotë komuna e Mitrovicës veriore e cila funksionon në sistemin e Serbisë, mirë po është një situatë krejtë qetë, do thotë ka patrullime të policisë andej dhe këndej urës, dhe nuk ka diçka të jashtëzakonshme që mund të thuhet. Besnik, për fund të lutëm në këtë lidhje, për arsye se do bëjmë edhe tjetër lidhje në gjatë edicionit sotëm të Infomagazinës, na thuaj cilat janë reagimet nga jugu, që vinë, ka të tubuar qytetar, ka deklarata nga zyrtar, derim tani në këto momente kur e dim tubimin e qytetarve në pjesën veriore? Nuk ka pas, sa ka qenë ditë, do thotë sa kemi pas dritën e ditës, do thotë njerëzit kanë qenë kurreshtarë të shohin se çka po ndodhet në veri, për shkak se sidomos banorët e Mitrovicës janë të lidhur emocionalisht edhe me jugun edhe me veriun, do thotë shumica prej tyre shohin si një qytet dhe andaj janë të interesuar shumë se çka po ndodhet. Mirë po situatën e kanë pas se janë mbledhur disa serb, po i bëjnë roje murit, kanë disa informacione, do thotë prej medjave të Serbisë mundet të ndodhë rënimi. Në jug është një situatë po ashtu krejtë qetë, ka funksionim normal të pjesës jugore. Më duhet të them se edhe njerëzit të cilët sidomos enkas shqiptarë që jetojnë në jug, që jetojnë në veri në fakt, dhe për ditëshmërinë e tyre, për çfarë do qoftë arsye janë në veri, ata janë kthyer sonte në për shtëpitë e tyre duke mos pas diçka të jashtëzakonshme. Po ashtu, më duhet të them se sot gjatë ditës, apo kemi arritur ne, kemi pas se këtu në urën kryesore të lumit Ibër, do thotë këtu ku jemi ne, ka ndodhur sistemimi i kamerave të sigurisë, që po ashtu është edhe pjesë e gjithë atij projektit multimilionesh të Bashkimit Evropian për do thotë merremetimin komplet të kësaj hapësire, dhe po ashtu të urës kryesore, do thotë janë vendosur kamera të sigurisë. Serbët po ashtu janë irrituar nga kjo se pse janë vendosur kamerat e sigurisë, mirë po kjo është pjesë e gjithasaj të ofrimit të sigurisë që e bëjnë do thotë organet e sigurisë, policia, Uleksi dhe të tjerët, për shkak se kjo urë nëse hapët, siç është thënë nga Bashkimi Evropian shumë shpejt, do të jetë shumë e frekuentuar nga makinat, po ashtu edhe nga njerëzit të cilët ecin, dhe për atë arsye janë vendosur sot elemente ose mjete shtesë të gjyrimeve, do thot kamerat që janë të shkallës 360 shkallë, do thot e sheh nga ato kamera gjithë hapsiren këtu për rreth urës e lumit Ibër.
Faleminderit shumë Besnik për informacionet. Besoj se do rilidhemi përsëri për të marrë edhe një reagim gjatë edicionit sotëm të Infomagazinës, ku ju paralajmëroj shikues të nderuar se për këtë situatë do flasim. Do jemi bashkë me zotin Arben Qirezi, që është analist politik, dhe zotin Haxhi Shala, deputet i Nismës për Kosovën, njëkohësisht andar i Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Dhe kur jemi për situatën për cilën raportoi Besniku, është policia e Kosovës e cila ka reaguar ndaj disa shkrimeve të medieve sërbe, në fakt ku është potencuar se policia e Kosovës ka shtuar prezencën dhe aktivitetet e veta në lokacione caktuara, ku sipas këtyre shkrimeve si rrjedhojnë në orët e pasdites erdhi deri te grumbullimi i rreth 200 personave në rrugën Mbreti Petër në Mitrovicë. Policia e Kosovës inkurajoi të gjithë qytetarët që t'i referohen informacione zyrtare dhe të mos bien prej çfarë do dezinformate që mund të plasohet nga qarqe edhe për qëllime tjera destruktive, thuhet më tutje në komunikatën zyrtare të policisë së Kosovës. Në gjithë ky zhvillim në pjesën veriore të Mitrovicës po ndodh një ditë pasi delegacionet e Kosovës dhe të Serbisë u takuan në Bruksel. Atje ishin presidenti Thaçi, homologu i tij Tomislav Nikolić, nga ana tjetër edhe kryeministrat Aleksandar Vučić dhe Isa Mustafa. Por për dallim nga herëve tjera kësaj radhe, ata nuk kanë dalë fare me deklarata pasi kanë përfunduar kështu takimet e përbashkëta. Deklarata e vetme ka qenë nga vetë zyra e Bashkimit Evropian. Ndjekim detajet në vazhdim. Është diçka që i bën të qeshin qysh në fillim, por gjërat bën më serioze kur Hashim Thaçi Isa Mustafa futën brenda zyrave të Federica Mogherinit. Presidenti dhe kryeministri kosovar do të kenë këtu në Bruksel takimin e dytë me homologët nga Serbia. E vetë se Tomislav Nikolić e Aleksandar Vučić nuk e kanë humorin e njëjtë në këtë takim para prak me Nikoçirën. Të dy palët më pas në ndërmjetësimin e kryediplomatës evropiane hynë të përballen mes vete. Por brenda si pas një burimi diplomatik të Klan Kosovës, atmosfera e bisedimeve ka qenë tendosur. Kjo pasi që palët kanë mbrojtur qëndrimet e tyre dhe vend për ndonjë kompromis nuk është gjetur, sidomos për temat e nxehta, asociacione në komunave me shumicë serbe e situatën me murin në Mitrovicë. E pas takimit, asnjëri delegacion nuk dha deklarata, kjo pas ankesës së Mogherinit për thyerjen e heshtjes pas takimit të 24 janarit. Ndërkohë vetë Nikoçira lëshoi një komunikat ku takimin e së mërkurës mbrëma e ka quajtur ballafaqim konstruktiv të Prishtinës së Beogradit. Dialogu është një proces shumë i rëndësishëm për Serbinë dhe Kosovën, por edhe për rajonin dhe Bashkimin Evropian. Progresi në normalizimin e raporteve është çelësi për paqe dhe për parimin e këtyre vendeve në procesin e integrimeve drejt BE-s. Kjo është esenciale për Evropën dhe stabilitetin në rajon. Takimet e tilla të nivelit më të lartë Kosovë-Serbia erdhën si pasojë rritjes së tensioneve mes palëve, anë se këto të dyja po mbushën 6 vite që kur kanë filluar dialogun. Vjoj më tutje me informacione tjera, zëvend zdim sekretari Amerikani Shtetit për Evropë dhe Azi Brian Hoyt Yee, ka thënë se Shtetet Bashkuara të Amerikës mbështesin plotësisht dialogun Kosovë-Serbi, uljen e tensioneve si dhe komunikimin e drejt për drejt mes dyja palve. Këtë deklarata e bërë gjatë takimit që bati në Washington me ministrin e jashtëm Serbi Visa Dačić, ku diskutua për dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit, siç ka raportuar mediat serbe. Ky qendrim i zyrtarit lart amerikan vjen në kohën e mbajtjes së bisedime në nivel të lartë Kosovë-Serbi me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian në Bruksel pas tensioneve shkaktuara si pasojë e nisjes së trenit nga Beogradi për në veri të Mitrovicës. E nën kryetari Aliancës për Armërinë e Kosovës, Ahmeti Sufi, ka vlerësuar se udhëhecit e Kosovës janë të dobët dhe të papërgjithshëm, ndaj nuk pritet asgjë nga dialogu me Serbinë. Ai në një intervistë në orën e fundit në Klan Kosova ka thënë se me këtë përbërje politike që ka Kosova në Bruksel, vetëm se janë çrregulluar marrëdhëniet me Serbinë dhe jo normalizuar. Sipas tij, ata që po dialogojnë në Bruksel nuk po e përfillin interesin e Kosovës dhe po kthehen pa rezultate, dhe për këtë arsye i kërkoi dorëheqjen e qeverisë si dhe shpallën e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Ahmeti Sufi ka thënë se liderët institucional të Kosovës, Isa Mustafa, Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli thyen ligjin pasi të mërkurën lanë Kosovën pa lider institucional, duke u thuar gjithë jashtë vendit në të njëjtën kohë.
dalje së Zotit Haradinaj ka pas një dakordim. Përkurimit e këtë dialogu Kosovë-Sërbi, pa dyshim se një fryt i këti dialogu, nëse shumë i kritikuar, që në dhe kodi nërgëmtar telefonik i Kosovës. Në fakt, së do shtë realizuar dhe thire e par telefonike me kodin e ri, plus 33, dhe këte ka bërë Agron Mustafa, drejtor menagjuës si Telekomit të Kosovës, i thire tha se kjo është i lajmë i madhë për vendin, nërko që paralajmëroj se kjo kod do hymë funksion shumë shpejt. Ne ndjekim me detajet nga kronika e Halil Berishës. Para disa muajve, Kosova u bë me kod telefonik, e tani në shkurt u realizua thirrja e parë. Kjo bën nga drejtori menaxhues i Telekomit të Kosovës, Agron Mustafa. Që, thirrja që po bëhet, edhe në telefonin tjetër i cili rezulton me njohjen e kodit plus 33. Mustafa me këtë rast tha se kodet që janë përdorur deri me tani po ju vije fundi. Deri në fund të këtij viti, kodi 38 për Telekomin e Kosovës nuk do të ekzistojë më. Por që të ndodhë kjo, do të duhen edhe disa muaj. Parashihet një periudhë prej 18 muajsh si periudhë tranzitore, e cila periudhë do të apo gjatë kësaj periudhe do të jetë në shfrytëzueshmëri të 100% apo me fjalë tjera do të është vetëm ky kod i cili do të përdoret në vendin tonë. Ndërkaq drejtori teknik Mehdi Latifi tregoi për hapat e parë që Kosova është dashur t'i bëj pas përfitimit të kodit telefonik. Kemi shkruar letër të gjithë operatorëve ndërkombëtar me të cilët kena marrëdhënie kontraktuale dhe u kemi bërë thirrje që edhe ata t'i hapin rutat numeracionin 33 drejt nesh. Ftesa është dërguar gjithashtu edhe Telekomit Serbisë. Për post identifikimit, kodi si pas Mustafes do të ketë ndikim mjaftë të madhe dhe ekonomik, pasi si qëta ajë drejme tani shfrytëzimi i kodit plus 377 ti Monakos ka kushtuar rreth 190 milion euro. Komisioneri për zgjerimi i Bashkimit Evropian Johannes Hahn ka përshëndetur realizimin e thirrjes parë telefonike me kodin e ri të telefonik të Kosovës plus 33. Ai në Twitter ka shkruar se kjo tregon se dialogun mes Serbisë dhe Kosovës me ndërmjetësimin e BE-s po jep rezultate hap pas hapi, siç ka shkruar kështu komisioneri Hahn. E nesër në Kosovë do të qëndroj sekretari për gjithë shëmë i aliancës veri atlantike Jens Stoltenberg, i cili takime do t'i nisë me komandantin e këforit Giovanni Fungo dhe ushtarët e këti misionit NATO-s dhe përfaqësues kryesor të bashkisë ndërkombëtare në Kosovë. Shefi i aliancës veri atlantike do të ketë takime edhe me prezidentin Hashim Thaçi, kryeministrin Isa Mustafa, zëvendës kryeministrin Branimir Stojanovic dhe ministrin e jashtëm të Kosovës Enver Hoxhaj, të cilët pra do të takohen me kreun e NATO-s Jens Stoltenberg. Ndërkohë, po sot në Prishtinë u fol për kapacitetet mbrojtëse të Kosovës, ku bë thirrje që ato të ngritën, ndërkohë që FSK-ja të shëndrohet në një forcë të armatosur të Kosovës dhe gjithë këto deklarime janë dhënë në një debat ekspertësh dhe një është të mirë të këtyre rrethanave të sigurisë në të organizuar nga qendra kosovare për studime të sigurisë. Ne ndjekim detajet nga kjo kronikë, vazhdim. Një ushtarak dhe kështuar i... Kosova ka nevojë të rrisë kapacitetet mbrojtëse. Të paktën kështu po thonë panelistët në konferencë të qendrës kosovare për studimet e sigurisë, e ku fol për ngritjen e kapaciteteve ushtarake të vendeve të rajonit. Pjesëmarrës ishte edhe koloneli Fadil Hadrxhonaj, që është këshilltar i ministrit të FSK-s. Ai tha se ky institucion ka bërë të gjitha përgatitjet, madje edhe strukturën organizative që do ta kenë forcat e armatosura. Do ta ketë shefin e mbrojtës në kuadër të Ministrisë e Mbrojtës dhe do të ketë shtabin e përgjithshëm forcat armatosura të Kosovës me 4 komandat e veta. Hadrxhonaj shtoi se janë bërë edhe planifikime tjera deri në detaje për blerjen e pajisjeve për forcat e armatosura, ndërsa bëri me dije se me transformim do të ketë 5.000 pjestar aktiv dhe 3.000 rezervë, por transformimi ende mbetet peng i listës sërbska. Këshilltari i Presidentit për Siguri, Bislim Zyrapi, tha se Hashim Thaçi është duke punuar në arritjen e një konsensusi. Ne dimë situatën se si është edhe me Siçeceki edhe Nuredini dhe Agimi me listën sërbska. Në drejtim punohen që në qëse nuk mund të arrisim dhe drejtim, atë duhet shkojmë në konsensusit mbrenshën politikë dhe bashkëpunim me i këti mendimi është o deputeti Nuredin Ibishi, a i tha se ka nevoj vetëm për ndryshim të ligjit. Për arsye dhe aty realisht nuk ka përveç emërtimit se misioni
edhe detyrat janë, po edhe struktura organizative është në ligjin për FSK-n, i vitit 2008. Ndërkohë në këtë tryez, foli dhe njohësi i fushës së sigurisë Agim Musliu, sipas tij Ballkani po trazohet për shkak të Rusisë, që do të shtrijë ndikim në këtë pjesë, e cila qendër në të vërtetë është afër aeroportit dhe shërben ekskluzivisht për trajnim dhe spionim të këtij të kësaj pjese të Ballkanit. Musliu shtoi se vetëm në vitin e kaluar Serbia dhe Rusia kanë zhvilluar 26 shërbime të përbashkëta, duke përfshirë edhe forcat speciale të dyja vendeve. Në Kosovë po qëndron sot edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili pak momente më parë sapo ka përfunduar takimin me kryeministrin kosovar Isa Mustafa. Paraprakisht Edi Rama ka takuar përfaqësuesit e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ku është interesuar rreth rastit të ndalimit të ish-kryeministrit dhe liderit të subjektit politik AK Ramush Haradinaj nga autoritetet franceze me kërkesë të Serbisë. Rama ka takuar edhe Shpend Ahmetin, kryetarin e Prishtinës, pak momente më parë gjatë ditës. Ne ndjekim bashkë nga kjo kronike Kosovë Gjosit. Erdhi përsëri në Kosovë. Takimin e parë, kryeministri shqiptar Edi Rama e pati me zyrtarët e partisë të cilës lideri po i mungon. E aty me drejtuesit e AK-s, kreu i qeverisë së Shqipërisë diskutoi pikërisht për çështjen e ndalimit të kreut të kësaj partie Ramush Haradinaj në Francë, si pasojë e një fletarresi të Serbisë. Ai tha se do të punojnë bashkë me institucionet kosovare që këto fletarreste të shfuqizohen. Fillimi i një pune të përbashkët për të fshirë përfundimisht këto lista njerëzish me urdhër arreste të një kohe që i përket shkuarës. Për këtë angazhim, ai u falenderua nga nënkryetari i AK-s Ardian Gjini. Posa që duam të falenderojmë publikisht për angazhimin që e kanë pas në situatën e cilë është krijuar pas ndaljes kryetorit Haradinaj në Francë. Pas AK-s dhe një pushimit e vogël, kryeministri Rama i shkoi mysafir kreut i Prishtinës, Shpend Ahmeti. E ky i fundit tha se biseduan për funksionimin e komunës, pasi që nga kryeministri Rama, siç po haj ai, gjithmonë mëson diçka të re për pushtet lokal, meqë ai ka një përvojë të gjatë në këtë fushë. Por Ahmeti shtoi se diskutuan edhe për çështet e tjera politike, sidomos ato që po ndodhin kohëve fundit në Kosovë. Shfrytëzuam rastin të flasim edhe për gjendjen politike dhe gjendjen edhe aktuale që kemi edhe në veri të vendit dhe diskutimet, dialogu që po zhvillohet dhe incidentet e fundit. Këtë konfirmoi edhe Rama derisa falenderoi kryetarin Ahmeti për shprehjen e sinqertë të mendimeve dhe qëndrimeve rreth zhvillimeve në përgjithësi. Për mua kënaqësi dhe interesim i veçantë të dëgjoj pikpamjet e Shpendit, jo thjesht si kryetar bashkie, po dhe si një nga protagonistët e jetës politike të Kosovës. Dhe nuk është sekret që un kam gjithmonë interes të di çfarë mendon vetëvendosja për çdo gjë që ndodh. Zotri Rama, në të dyja takimet, pyetjet e gazetarëve nuk u lejuan. Kryeministri Rama u pret edhe nga homologu i tij kosovar Isa Mustafa, por pas takimit nuk pati prononcim për media. Por kryeministri shqiptar Edi Rama do ketë mundësi t'ju përgjigjet juve, shikues nderuar të Klan Kosova, që po na ndiqni drejt për drejt në Klan Kosova, në Facebook dhe në klankosova.tv. Rama bashkë me prezidentin e Kosovës zotin Hashim Thaçi sonte do jenë në zonën e debatit bashkë me Baton Haxhiun dhe me një grup të studentëve për të komunikuar për gjitha problemet, për gjitha çështjet që ju interesojnë juve, shikues nderuar, cilë mund t'i bashkangjiteni nëpërmjet pyetjeve që do i bëni drejt për së drejt në faqen zyrtare të Klan Kosovës në Facebook. Pra gjithçka që ju intereson rreth marrëdhënieve Kosovë-Shqipëri, por edhe marrëdhënieve rajonale që kanë të bëjnë edhe me Serbinë patjetër edhe me shtetet tjera.
Ne vjojmë me një informacion tjetër, një aksident i rënd trafiku ka ndodhur sot në fshatin Dolc të Klinës, në cilin humbën jetën 2 persona dhe tre të tjerë raporton të jenë lënduar. Sipas policisë rajonale të Pejës, në këtë aksident ishin të përfshirë 3 automjete, 2 nga ato me targa të regjistrimit vendor dhe 1 me targa regjistrimit shtetit Slovenisë. Viktimat të kësaj aksidenti janë personat me inicialet AG 30 vjeç dhe DG 24 vjeç, të cilët kanë ndruar jetën në vendin e ngjarjes dhe vdekjen e tyre ka konstatuar ekipi mjekësor. Ndërsa lëndime kanë mësuar 3 persona, 2 nga 3 të cilët janë dërguar në spitalin rajonal në Pejë për trajtim mjekësor. Sipas dhënave preliminare, dyshohet se aksidenti ka ndodhur sipas vetë tek kalimit pas sigurt të njërit nga këto automjete. Shikues të nderuar, ju rikujtoj se pas pak do jem bashkë me zotrit Arben Qirezi dhe Agjis Shala në studion e Infomagazinës për komentuar situatën e fundit, sidomos përsa i takon murit në pjesën veriore të vendit. Ndërkohë, nëse ma konfirmon edhe njëherë regjia, po kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga poj njëti vend, nga gazetari Besnik Tahiri, cili do zhvilloj një intervist me Agim Bahtirin, kryetarin e komunës Mitrovicës së Jugut, për të komunikuar lidhën me një situatë të tillë, kaloj lidhën me njëherë tek Besniku. Përshëndetje, pra jemi tash në pjesën jugore të Mitrovicës. Me mua është kryetari i kësaj komune, i kësaj pjesë të shtetit të Mitrovicës, Agim Bahtiri. Zotri Bahtiri, faleminderit për kohën. Çka keni për situatën e krijuar rishtas, do thot, sot gjatë ditës në Mitrovicë, ku janë mbledhë, të themi ashtu, një 100 serb? Por është situata për momentin është të qetë, jashtë zakonisht të qetë. Ne kemi bërë një apel të qytetarëve të Mitrovicës në përgjithësi që të kenë besim të organet qeveritare lokale po ato qendrore, që çdo send që do të merret do të jetë në koordinim me diplomacinë të cilat ekzistojnë në Kosovë, dhe në gjë të tillë që pretendojnë dhe dalin fjalë ndryshme, tash e thonë se do të intervenojnë me polici dhe preksoj sërbet, unë i kësha apelu sërbet që të kenë një konsiderat për organet qeveritare të Republikës Kosovës, se asë njëherë nuk do të marrën vendim në kundërshtim apo në kundër interesave të qytetarëve, sepse ata janë qytetarë të Republikës Kosovës, por me bisedave do të përfundon edhe kjo ngjarje e cila me të vërtet në kaluat dhe rëmëtanit, e cila zdo herë për në kryuat në tensione, por apeli im është të gjithë qytetarët që të kenë durimin, të kenë besimin të qeveritarët, që asë një eksces nuk do ndodhë, po do të bëhet aja që është me mira mëshme dhe aja me mira mëshme dhjetë se cila është, të ullet besedohet dhe të bjetë vendimet të cilat duhet në dërmarë edhe nga pala sërbe dhe ato shqiptare. Ju keni informacione ku është kolegu juaj nga Veriu, zotri Rakic, e dini se ka shkuar në Rashkë? Unë di që është një takim jo vetëm kryetarit të Rakic, po edhe gjithë kryetarëve të tjerë, po edhe disa njerëz të në qeverinë e Republikës Kosovës. E ka një takim, s'ka lidhje për ata, kena problemet, nuk e kena problemet sa ta ku shkojnë, ne kemi problemet e Republikës Kosovës dhe Republika e Kosovës duhet qeverisët nga qeveria e Republikës Kosovës dhe qeveria e Kosovës është shumë mirë njoftuar me ngjarjen, është në dobi të gjithë qytetarëve dhe po bën të pamundurën që të bëjnë një zgjedhje sa më të mirë të mundshme që edhe ky muri të heket në mënyrë të qetë. Keni takuar sot ambasadorin e Britanisë së Madhe, Rory O'Connell, mbasi keni takuar edhe me keni folur edhe me ambasador të tjerë të korrit diplomatik. Çfarë ju thojnë ndërkombëtarët juve? Ju thrasin për qetësi pas këtyre provokimeve, kryesisht që vijnë nga Serbia? Gjithë misionin edhe diplomatike nga jashtë, po dhe qeveria e Republikës e Kosovës është interesuar që të kemë njësësi absolute dhe çdo punë që do të ndodhë në të armën të jetë koordinuar mirë dhe të jetë jo e tensionume. Kërkesa ime, po edhe gjithë të tjerëve, është që të matë qetësia absolute, mos të vjen ndonjë keqësimi situatës, për arsye se s'kemi nevojë për ato, është në të mirë të gjithë qytetarëve që të jetë e qetë, sukurtarit, dërmetarit që ka qenë e qetë. Jo dini që para ardhës time kanë qenë përmi 9864 incidente ndërnacionale, kurse prej ardhës time që 3 vjetë që e kombarë janë vetëm 7 incidente, dhe ato janë jashtëzakonisht, do më thonë, janë jashtë veprave penale, po ka pas
pak disa fërkime, kështu që po mendoj që qitë situatë duhet të mojnë më matutje, dhe po shpresoj se do të kemi një qytet të gjithë qytetarëve, një qytet qytetruar, të qytetarëve qytetruar, dhe njerëz që dëshirojnë tensionin dhe ngritje të panikave ndryshme duhet të jenë larg Mitrovicës. Besoni që gjatë shkurtit, gjatë të muajit që kemi hyrë, sapo kemi hyrë, tash do të gjendet një zgjidhje, qoftë ajo ato shkollët, qoftë ajo rënim plotësisht, qoftë ajo nivelizimi rrugës shëtitorës në veri? Përpjekjet maksimale të qeverisë Republikës Kosovës, po edhe ato lokale janë që të bëhet e pamundra që në herë përgjithmonë të stabilizohet situata e krijuar nga serbët dhe të kthehem në punë të marrë, të cilat dëshiroj që duhet të jetë punë e marrë për të gjithë, dhe kjo është e mirë për të gjithë, dhe po shpresoj se qeveria e Kosovës është të bëhet pamundrën që të normalizojë gjendjen. Besoni që gjatë shkurtit kryhet kjo punë? Unë po them që është punuar intensiv çdo ditë janë duke punuar, janë duke bashkëpunuar, janë duke u takuar, dhe unë po shpresoj se do të gjejnë një zgjidhje shumë shpejt, shumë është afër, zgjidhja shumë është afër, dhe unë po shpresoj se kjo do të zgjidhet sa më shpejt që është mundur, është më mirë. Faleminderit për kohën. Ky ishte kryetari i Mitrovicës Jugore Agim Bahtiri, kushtrim. Besnik, faleminderit shumë për këtë intervistë që zhvillohem me zotin Bahtiri dhe gjitha detajet tjera që na dhe ne do shkëputemi për spotet publicitare për të rikthyer pas pak me Arben Qirezin dhe zotin Haxhi Shala për të komentuar më mbi këtë situatë të krijuar në veri të vendit. Spotet publicitare kthehemi pas pak. I kthehemi drejt për drejt në studion në Infomagazinës tonë Klan Kosova, në plan parë situatës në veri të vendit, paniku i ngritur sot nga Serbia, tubimi i mbledhur ose i qytetarëve serb në murin e ndërtuar në pjesën veriore pra të urës e lumit i bër. Sot në studion e Infomagazinës jam me zotin Haxhi Shala, që është kreu i Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës dhe njëkohësisht deputet i subjektit politik Nisma për Kosovën. Zoti Shala, mirë se erdhe në studio. Mirë se erdhe. Nga krahu i majit, Arben Qirezi, analist politik. Zoti Qirezi, mirë se erdhe në studion e Klan Kosovës. Mirë se erdhe, faleminderit për ftesën. E nisim me zotin Shala, si e shihni fillimisht tubimin e qytetarëve në pjesën pjesën veriore pra të urës së lumit Ibër, në përpjekje për të shpëtuar një mur të ndërtuar atje ilegalisht dhe të kritikuar shumë nga gjithë pjesa tjetër e Kosovës. Faleminderit kushtrim, faleminderit për ftesën që na ke bën këtë kohë, ku mos themi kohë krize, se është kohë lëvizjeve politike që do të ndodhin në vend. Sot dën vëzhgova me vëmendje edhe në mes portale, po edhe mes kanaleve tona, se çka është duke ndodhur më të vërtet në Mitrovicë. Kjo që po ndodhë në Mitrovicë, për neve veç është e pritur që do të ndodhë, sepse aq fort edhe aq shumë është politizuar një mur i cili nuk ka dashur të politizohet në këtë masë. Për një mur i lëvizet gjithë mekanizmat e shtetit, politizohet si nga qeveria, parlamenti i Kosovës, e cila nxorr një rezolut, dhe në atë rezolut afatet për rëzimin ati muret pikresht që kanë qitë shefat e grupe parlamentare dhe dy subjekte matë maja, tha që mrena janarit dhe të rënohet, aja nuk ndodhe. Dialogu i cili shkojmë në shkallë matë lartë, nivellit matë lartë shtetërë dhe presidentat dhe kriministat, edhe aty nuk kemi po një agjencë me të vërtet a kanë biseduar për murin, a kanë biseduar për asacionin, apo për shka kanë biseduar. Të gjitha këtu elementet qojnë që Serbia të fillon me një loj, si që e ka filluar sot, gjoja që me një protest të muri, por për... Këte e shirit orkestrua nga Beogradi? Po, kjo është pikrisht e orkestrua nga Beogradi, që ti mundësohet ose ti letësohet rundit tjetër të bisedime me Serbit, me Kosovën të në të akenë, se ne jemi të dytyruar, që të kërkojmë asociacionin si pas marveshës të cënë e kanë arritër liderit tarë në atë kërën, kërë për asociacionin në gusht. Nuk pranojmë një asacion të cene ka sot një vendim kushtetues të vendit, që atë vendim duhet ta respektojnë edhe kryeministri edhe presidenti edhe gjitha institucionet tona. Për këto janë arsyet që Serbia sot duhet me mekanizmin e protestës, qoftë qytetarët tonë atje njihen të kërkuar, edhe ne duhet sa më shpejt që të mirëm që të krijojmë një asacion. Për ju është një taktikë për të ngritur pazarin, kështu po quhet kështu në thojza në dialog të Brukselit nga pala serbe. Pikërisht kjo është një taktikë e Serbisë, se për neve duhet me qenë të njohur, edhe institucionet tona, edhe ne gjithë duhet
të jemi të përgatitur që këtyre taktikave të përgjigjëm edhe na me taktikat e tona ose me respektimin e ligjeve, asgjë më tepër. Si duhet të përgjigjen institucionet e Kosovës së kësaj? Po, institucionet tona kur është ndërtuar muri, të herë kanë thotë që nuk është asgjë, këtë do të rënohet shumë shpejt. Po aq shumë politizuar muri që sot edhe me dashme rënu, nuk e kanë bash lehtë për të rënuar. Konsenzusin që e morë qeveria e Republikës Kosovë me rezolutën, një konsenzus të gjitha partive politike në rezolutë nuk është frytëzoi. Edhe tash është muri veç kalojnë në bisedimet në Bruxelles, që edhe institucionet edhe presidenti edhe kryeministri kanë thënë që muri nuk do të diskutohet në Bruxelles, por po shifet që bash muri është pengesë e bisedimeve në Bruxelles. Dhe Qerezi si e shihni këtë situatë në veri të Mitrovicës për herë të parë, tani më ka tubim në fakt të qytetarëve për të mos lejuar në fakt në ndonjë ndërmarrje të mundshme të Prishtinës ose të dikujt tjetër, pse jo edhe të atyre vet për të rënuar murin. Si shihni këto zhvillime? Po janë disa koincidenca në shikim të parë, por që në fakt janë veprime të koordinuara nga Beogradi. E para cilat në përgjithësi të regojnë një tendencë Beogradit për të alarmuar diçka lidhur me bisedimet në Bruxelles. E para ishte takimi presidentit Serbis Nikolic me ambasador të SBA-ve të Rusisë dhe të Kinës dhe takimi i cili besoj se është duke u mbajtur tani në rashkë në dërmjet kryeministrit Serbis Vucic dhe liderve të listës serbe, zbashku me kryetarin e komunës të Mitrovicës Veriore dhe një kozisht edhe ngritja e këtyre qytetarve sërb tek ura Mitrovicës është thjesht një taktik negociuese e Beogradit e cila kërkon që të rrisë presionin ndaj Kosovës për mes ngritjes e tensioneve sepse po shihet se gjitha këto veprime tani të Beogradit kanë të bëjnë me procesin e bisedimeve në Bruxelles. Ne nuk e dim në fakt nuk e dim fare se çka është biseduar dje në Bruxelles, mirë po edhe pse si duket ka pasur një marrëveshje që lider të cilët kanë marrë pjesë në takimin e mbrëmshëm të mos prononcohen lidhur me nuk ka patur prononcime po me takim me gjithë ato veprimet e leadershipit të Serbisë tregojnë mjaftueshëm. Me gjas do të këtë pasur mos pajtime lidhur me asociacionin apo do të këtë pasur edhe diskutime, debate lidhur me këtë murin në veri të Mitrovicës dhe këto janë kundër veprimet e Serbisë të cilat kërkojnë të tregojnë se po se se nuk plotësohen dëshirat e saj, atëherë do të ketë tensionime të situatës. Qarkullimi i informatave ose i dezinformatave, quaj si duash nga edhe në pjesën veriore siç raportoi më herët gazetari i Klan Kosovës në terren është edhe shqetësimi i atyre qytetarëve që sot po protestojnë është se ka patur një ujdi në fakt në Bruxelles për të rënuar ai mur dhe ata dëgjoj se kanë dalë në fakt në mbrojtje të murit, do të drojnë e kanë patur edhe nga vetë komuna e Mitrovicës së Veriut. Kështu po i bie zoti Lodi Qerezi. Po fakt unë nuk besoj se qytetarët e thjesht Mitrovicës do të çoheshin në këmbë për ta mbrojtur një mur dëgjoja nga një marrëveshje e Serbisë me Kosovën për ta rënuar atë muri. Këto janë veprime të koordinuara nga qeveria e Serbisë, nga shërbimet e Serbisë, ato dihet që janë aktive në veri dhe soharet që t'ju nevojitë tensionimi i situatës, ata i kanë instrumentet e veta, mekanizmat e vetë për mes cilave mund edhe të përhapin dezinformata, edhe të ngrisin tensionin në këtë mënyrë, por unë në fakt këto e shosi një farloj politike të kërcnimit të Serbisë, po që se nuk plotësohen dëshirat e saj, sidomos përsa i takon krimit asociacionit komunave sërbe dhe një presion eventual të Prishtinës lidhur me rënimin e murit, atëherë se ata janë në gjendje që të ngrisin tensionet në Kosovë. Sot ka pasur fakt një propagandë të jashtëzakonshme shumë të madhe në përmedjet e Serbisë, jo gjandarmëria, pjesën jugore të Serbisë, në fakt në zonën, deri në zonën e Rashkës, takimi, pastaj një vrullë shumë i madhë, dezinformata, në fakt lidhur edhe me funksionimin e policisë së Kosovës sot në gjithë teritorin, në pjesën veriore, por në pjesën tjetër. Por, zoti Shalë, më intereson tek Agjencia Kosovare Inteligjencës, sa AKI-a ka qasje në këtë pjesë të Kosovës, në fakt, për cilë informatat të duhur, asë që farë pëndodhë atje?
A ke ia sot ka çasin në gjithë territorin e Kosovës. Edhe në këtë pjesë, edhe në pjesën e Veriut? Edhe në pjesën veriore ka agjente vetë të cilët punojnë në informimin e agjencisë së energjisë. Ne nuk duhet të na shqetësojnë lëvizjet e ushtrisë apo gjendarmerisë serbisë në territorin e Serbisë, sepse edhe në territorin ton çdo ditë lëvizin forcat tona edhe të ushtrisë. Por ne duhet të shqetësojmë nëse me të vërtetë. Në territorin e Kosovës nuk është që lëvizin forcat, gjitha forcat po e quaj kështu të sigurisë pa kufizuar, për arsye se FSK-ja nuk mund të shkojë në pjesën veriore apo jo. Po FSK-ja nuk mund të shkon, por shkon edhe policia, edhe AKI-ja janë në pjesën veriore, por propaganda të cilat ose dezinformata të cilat i bën Serbia ne nuk duhet të marrim edhe jo plan, po se po, duhet çdo herë të marrim plan po me rezervë. Kemi një rezervë ndaj tyre, por të përgatitem se çka me të vërtetë atë Serbia çdo herë është mësuar më së pari të lëshën dezinformatat, të këshiu se sa janë të gatshëm institucionet tona, sa binë në provokim qytetarët e tonë, se dim kanë herë edhe qytetarët tonë të binë në provokime të propagandës, se e kanë jashtëzakonisht të zhvilluar propagandën ose dezinformatat të shtetit serb. Po aja që është e rëndësishme që protesta asë dhe qytetarëve serb në verit Mitrovicës është jashtëzakonisht e koordinuar mirë me politikën. Asë gjë sot në verit të Kosovës nuk bëhen pa djenin ose pa planin e kryeministit të Serbisë, kryeministit Vučić. Të tjerat, lëvizjet të qytetarëve, janë shumë një numër jashtëzakonisht i vogël i cilë mirët me kontraband ose me biznes të zi në atë pjesë të verit. Këto e them me informatë jashtëzakonisht të sigurt, sepse protesta e sotit është e koordinuar, protestat të tjera në që se bëhen, është kryesisht e planifikuar dhe e koordinuar me kryeministrin. Një ndërhyrje, mos ka tentativë në fakt për të destabilizuar situatën, për të shkaktuar trazira në pjesën në veriore të Kosovës, me murin si pretekst kryesor? Unë e besoj që është një rritje e pazareve tyre politike që do të zhvillohen ditët e ardhme, sepse pram nuk kanë deklaruar asgjë liderët ta në bisedime, po ta prap do të shkojnë në bisedime. Kjo është një ngritje e pazarit të Serbisë ndaj veriut, sepse është një mbështetje jashtëzakonishme ose një mundësi e kryeministit Vučić dhe presidentit të Serbisë që të thirën gjojnë në emën të qytetarës, se kemi presion dhe qytetarë, ne kemi premtuar për qytetarët, kemi bo një marveshën në Bruxelles, ata gjithëherë thirën në marveshën e arritur në Bruxelles, nuk thirën në vendimin e që kanë zirë kushtetuta. Edhe ata gjithë shka kanë me bërë që të arrinë, ta implementojnë marveshën e Bruxellit para dy vitet që të kanë bërë për asociacionin e komunave serbe. Mirë, po, po thëmë, a ekziston një tendencë e palës serbe për të destabilizuar pak situatën në atë zonë? Të verit, qëfar thunë informatat që vinë nga terreni, nëse mund të që e kështu? Ajë destabilizimin e situatës në verit është në dorë të kryeministit serbës. Kur dënë e destabilizan? Të gjitha institucionet, mekanizmat, qytetarët, grupet, se ende veprën grupet ilegale ose struktura paralele në atë pjesë. Në qëtë në kohë që i nevojitet kryeministit serbë, për pazarët tina ose rritjen e qmimit të bisedime për interesat e verit o të Serbijës, që të tjetë sa ma prezente në verit, a në atë moment e bën këtë që edhe ja rrit. Kujti konvenon një destabilizimi mund shumë i situatës dhe të Qirezi, si e shekni jo këtë situatë të fundit ose tendenzat e Serbijës? Po, provokimet e Serbijës janë dvazhdushme dhe kanë qenë dvazhdushme në gjatë tërkohë sa janë bëjtur negociatat ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles, edhe taktika tila Serbia ka përdorur për të bindur bashkësinë ndërkombëtare, se po se se nuk veprohet, se se thash në bazë dëshirave saj, po se se nuk ajo nuk i arrin objektivat e saj në bisedime, atërë do të destabilizoj këtë situatë. Ju e përmendet shkrimet e medjave të Beogradit lidhur me lëvizjet e gjendarmërisë të Serbisë. Situata mediatike, si që dini edhe ju në Serbi, është shumë e nderë. Qeveria bën presion jashtëzakonisht më mbi mediat e pavarura dhe shumica e medjave janë nën kontrolin e qeverisë të Serbisë. Prandaj edhe ajo propagandë e medjave serbe lidhur me lëvizjet e gjendarmërisë serbe bëhet në koordinim të qeverisë të
strukturave të qeverisë të Serbisë me qëllim të krijimit të një klime të pasigurisë në Kosovë. Dhe unë mendoj se janë dy çështje, domethënë e para është krijimi i klimës pasigurisë në Kosovë tek gjithë qytetarët, edhe tek shqiptarët, por edhe tek sërbët. Po, absolutisht. Për shkak se kur ka klimë pasigurisë, atëherë edhe destabilizimi arrihet më lehtë, atëherë mund të vi edhe të incidentet të cilat Serbia pastaj do të përpiqet që të shfrytëzojë për të realizuar interesat e veta. Pra për të çuar më tutje në bisedime për të kërkuar diçka tjetër. Po cila duhet të jetë çasja e autoriteteve kosovare? Një rezolutë kuvendi ka miratuar zoti Qerezi, në fakt rezoluta i bën të thirrje qeverisë që ta dëgjoj kuvendi dhe ta rënoj një mur nëse nuk e bëjnë këtë autoritetet e komunës së Mitrovicës së Veriut. Tani më kanë tubim qytetarë dhe situata është komplikuar. Si duhet veprohet, si mendon ju? Po unë mendoj se këta njerëz që nuk e di se cili është numri atyre njerëzve që janë mbledhur rreth 200 vjet. Po. Rreth 200 vjet, që nuk është edhe numër tepër i madh, unë nuk mendoj se duhet që të dërgohen forcat policore që të konfrontohen me ata njerëz. Aty mendoj se çka është me rëndësi që të ketë një vendim kredibil i qeverisë të Kosovës për ta rënuar atë muri. Dhe në momentin e duhur, kur të vlerësohet se mund të realizohet një veprim i tillë, ai veprim edhe të realizohet. Po jo të shpejtohet. Nuk mendoj se në këtë situatë qeveria duhet ta bëjë një kundërlëvizje e cila do të shkaktonte ta zëm në natën e sëmtme, për shembull, e cila do të praktikisht do të shkaktonte do ta realizonte praktikisht dëshirën e Serbisë për ta destabilizuar situatën në Kosovë. Për të rënë prej e provokimit. Ajo që është me rëndësi, është se qeveria e Kosovës ta zbatoj ligjin dhe në momentin kur të vlerësohet se është koha për të rënuar ajmuri dhe të rënohet, pa bërë shumë zhurëm. Kjo është me rëndësi. Dhe Shala, është koha për të rënuar muri ose jo? Po të ashtë të kemi zhvillime të treja prej sotit, ose prej mbrafshit, kur dhe qëndër prej bisedimit edhe nuk kemi informacione me dëvëtit që qëka është bisedua. Ka rrët diçka dhe akarda, po nuk ka rrët. Për desa ne nuk kemi asë një informat, diçka është... Informata ka bisedime që dërjet gjysmake ose se egzistojnë fare, për është jetë formës e se janë ndërtuar. Por, qeveria Republikës Kosovës është dut të respektën në kohën e duhur rezolutën e Parlamentit Kosovës dhe të nxjerr vendimin bazuar në ligjet, sepse aty ka shkelje të ligjit, por me që ka shkelje të ligjit, nuk guxon shtetit të frigohet nga 100 njerëz apo 200 të tjerë. Është duhet të veprohet. Sot kemi një situatë tjetër. Sot Serbia tash mundohet që ta ngrit pazarin e tij për ngritjen për formimin e asociacionit nëpërmes atij murit. Ka ndryshuar situata si po shifet aty edhe thirrja e protestuesve për krijimin e asociacionit ose apel një pres gjoja presion, vëqisit a e vetë ju ka thonë që thëni, kërkoni nga kryeministri i Serbisë që të krijohet sa më shpejt asociacioni, për mendimi tem, është një klim tjetër nga së të krijume në veri të Mitrovicës, edhe besoj që me vëmendje edhe qeveria e Republikës Kosovës dhe të Jo, një ditë më pare, keni bërë thirrje në fakt kryeministri që dorëhiqet mu për shkak se nuk ka dëgjuar kuvendin e Kosovës për shkak të rezolutës, apo jo? Sot është situata pak më ndryshe, zoti Shala, nëse do të veprohej me anën e forcës, mbase do kishte reperkusione të sigurisë. Po në rezolutë nuk është cekon 30 janari apo 31 janari të rëzot. Fundi janarit. Fundi janarit, ka qenë tarë muaj janar. Kemi pas një qëtësi, kemi pas një nuk është ditë se që ka do të bisedot, sot ka dhe shumë më varët ashtë se me të vërtit që ka është bisedua të. E në përplas për mure, e në përplas për asociacion, apo diçka tjetër, lider ton. Apo e në pajtuar, që pak protestojnë dhe dërzu ka mundësi dhe e në pajtuar për rëzimin e murit, po aja që është më rëndësi, aja murja ka qenë në Marvesh apo s'ka qenë. Ta shkemi informatët që diçka kishë aty në Marvesh. Në bazë një debatë që ka zhvillu kë Biljana, udhëheqës e zyrës që ka qenë një, është në Marvesh një murit 80 centimetra i naltë. Kurse institucionet të nërëhënë nuk ka, nuk egzistën. E dhe tashtë, cëla dhe tjetë? A dhe tjetë a i të dheqe, apo dhe tjetë muri? Apo dhe tjetë kë? Ju nuk e pranoni as shëtitorën që blokon në rrugën
asnjë mur 80 cm, asnjë mur 2 m, asnjë mur 30 cm. Kështu është qëndrimi juaj, që ju që në fakt të ketë qarkullim, mundësi për qarkullim të lirë të qytetarëve dhe jo blokim të rrugës kryesor aty. Ne jemi kundër. Sepse marrveshja është për blokim të rrugës, aty është bllokuar veç me rruga. Po murin si ndosh 80 cm, ndosh 2 m është pengesë. Pengesë dhe lëvizje duhet me kthy njëri. Nuk kem nëse është shëtitore e muri nuk duhet thjet, duhet jetë rrafsh. Edhe deklaratat edhe ministreshës Edita Tahiri, edhe të kryeministit, edhe presidenti kanë thënë se jo, s'ka hes, do të rënohet rrafsh. Tash del në edhe Rashiqi, ky kryetari i Mitrovicës Rakiç. Rakiç edhe Zoja Biljana tha që jo, është në marrveshje po 80 cm, jo 2 m. Sa është tashti? Tash të kujt me i besu? Me besu tash njerëzve këtuit, apo të tjetë, apo që ka të ndohë me të vërtet me atë muri, që të kemi një mjegulli para qytetarëve tonë, të Kosovës, të cënë e ka... Absolutisht, po është një amulli e madhe dhe në fakt ka akuza e kundër akuza sa të duash. Por zoti Qerezja, me ndoni se çështja e murit, në fakt, kure bëjmë analizën politike, çështja e murit në veri të Mitrovicës mund tjetë një shkaktar për shkuar në zgjedhje edhe në Kosovë, në fakt, për arsye se buri është diskutuar edhe situatën në veri është diskutuar edhe në Serbi, atje pritet zgjedhje prezidenciale, pritet zoti Vučić të kandidoj. Po nga ana tjetër këtu, në Kosovë, presion e shumë i madhë dhe i kryeministit të Kosovës, zoti Isa Mustafa, dhe duke që ka një rol të ri prezidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë si prezident i vendit. Muri nuk po hiqet, po vazhdon të jetë, presioni është mbi zotin Mustafa, i cili është lider i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kërkesa e opozitës është që të në fakt zoti Mustafa të reagojë ose të dorëhiqet. Si e shihni këtë situatë? Po nëse shikoni edhe deklaratën e pardjashme të presidentit Thaçi, i cili tha se qeveria e Kosovës duhet ta respektojë rezolutën e kuvendit të Kosovës dhe ta rënoj murin, domethënë është thirrje e hapur qeverisë që ta rrëzoj murin. Konsideroj se përballë këtyre presioneve, dështimi eventual për ta rënuar murin do të ketë pasoja politike, cilat mund qojnë deri tek zgjedhjet. Mendoj se ky do të ishte, domethënë, vetëm njëri prej dështimeve të radhës të qeverisë Kosovës. Dhe çka është më e keqja në fakt për këto dy partitë të cilat janë në koalicion zëllor, pasojat binë mbi të dyja partitë, edhe mbi Lidhjen Demokratike të Kosovës, edhe mbi Partinë Demokratike të Kosovës. Po më shumë mbi Lidhjen Demokratike të Kosovës, duke qenë se zoti Mustafa është kryeministër dhe presioni ka qenë i ngritur nga vetë PDK-ja në fakt për të rënuar këtë mur që ai vetë. Po mirë, edhe PDK-ja është pjesë përbërëse e koalicionit qeverisës, kështu që çfarë do pasojë e cila mund të jetë mbi LDK-n do të bi edhe mbi PDK-n për shkak se ata janë partner të koalicionit. Kështu që nuk mund të hidhet faji vetëm njërit prej partnerëve të koalicionit. Nëse nuk rënohet muri, atëherë përgjegjësinë dhe fajin e kanë edhe kryeministri Mustafa, edhe kryetari i kuvendit zoti Kadri Veseli, edhe presidenti Thaçi, edhe LDK-ja, edhe Partia Demokratike e Kosovës. Mund të keni arsye për të shkuar zgjedhje zoti Shala? Ju keni kërkuar zgjedhje, ne opozita kërkoni këtë vazhdimisht, por tani më duket më afër se tjetër. Nuk kërkohet vazhdimisht shuaja zgjedhje, po është moment opozita ka drejt apo. Moment që qeveria e Republikës Kosovës nuk respekton ligjet e Republikës Kosovës, ata vetvetiu moralisht duhet më dhënë dorëheqje, nëse kanë moral, nëse s'kanë moral, ata sqapin dorëheqje. Sepse vet kanë deklaruar se ai muri është i ndërtuar kundër leqëshëm. Në moment që e shifë të taja punë, e nuk jënë të zëtë, kërministri Kosovës, ose dy partnerët, jo këtu veç një anë, mire ta Arbeni, të jënë dy partnerët që nuk janë të guximshëm të marrën vendime në qoftë edhe me pasoja. Se kërkush të mund me ditë, a do të ketë pasoja, po zdo të ketë atoja, do të ketë razira, po zdo të ketë. Po shteti nuk u dëndë të frigohet nga një grupi njerëzve edhe të lenë të veprojnë si të dojnë. Kemi edhe 3 minuta të fundit të debatit, do dua edhe nga një përgjigje të marrë fillimisht nga ju, zoti Shala, sot zotin Edi Rama, kryeministin e Shqipërisë, kemi këndej, do kemi në orën 21 në zonë debatit të Batonagjit. Në gjithë këtë situatë, kemi edhe kryeministin shqiptar këtu, si e shenjë që lindu një ndërlidhje këtu, interesim pas nga Shqipëria për një tensionim në Kosovë, lajmi mirë ose lajmi keqë.
Deri tash nuk posh një deklarat për pos deklaratës dhe në dhanë në Aleantën për Amërinë e Kosovës. Ska patur, jo, ska nuk ka posur deklaratat se me të vërtit qka është biseduas, apo ja ka lanë Klanë Kosovës që këtu të... Klanë Kosovës dhe jebë, do të shpallus ato vizitën e... Po, vizita e kryeministrit shqiptar është e mirëseardhur në çdo kohë, çdo vend, sepse ai nuk vjen për trosnisë që po vjen Serbia këtu, po ka ardhur për një vizitë vllazërore, miqësore, po pse edhe të bisedojnë çështje të cilat e prekupon jo vetëm Kosovën veriu, po vizita e kryeministrit shqiptar është një ndihmës vazhdimisht për Kosovën. Çdo herë është ndihmës. Çdo zyrtar i Shqipërisë që vjen këtu do të jetë ndihmës për Kosovën dhe për rajonin. Zoti Qirezi, si e shihni ju prezencën e zotit Rama në këtë kohë pak? Këtë kohë pa kohë, po e quaj. Po, si se tha dhe zoti Shala, vizitat nga zyrtarët e lartë të Shqipërisë, sidomos nga kryeministri në Kosovë, gjithmonë janë ogur i mirë. Ajo që ka është e rëndësishme, është që për çfarë do çështje që diskutohet në raport me Serbinë, çështje të cilat kanë të bëjnë me Kosovën, vendime duhet mira nga Kosovash, dhe është Shqipëria, çka mund të bëj, është vetëm ta ofrojë ndihmën e saj maksimale. Në këtë kontekst, unë do ta përshëndesja deklaratën e kryeministrit Rama, se Shqipëria është duke punuar bashkarisht me Kosovën për të rresjen e fletaresteve ndërkombëtare ndaj ish luftarëve dhe ish komandantëve të ushtrisë lirëtare të Kosovës. Plan parë ndalesën e zotit Haradina, apo jo zotit Shala? Absolutisht. Mirë, do shohim se çfarë do deklaroj më tutje kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, padyshim se do jetë interesante. Ju shikues nderuar, keni mundësi që ta pyesni drejt për drejt atë, por keni mundësi ta pyesni edhe presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, i cili do jetë përballë studentëve dhe përballë juve në sonte në orën 21. E unë sot në Info Magazin isha me zotin Haxhi Shala dhe zotin Arben Qerezi, i cili t'i falenderoj shumë për prezencën tuaj këtu. Dhe studio ime do jetë e hapur edhe në vazhdimsi për juve. Faleminderit. Faleminderit dhe ju, miqtë e Klan Kosovës, që shëndruat me neve dhe në këto momente. Mirëmbrëmje.